Miqtë e mia, ku jemi së bashku edhe në ditën e sotme në hapësirën e mjekësisë. Sot do të përshëndrohemi tek sëmundjet kardiovaskulare dhe në mënyrë të veçantë tek parandalimi i tyre. Do të prezantojmë njëherë dy miq, të cilët na vizitojnë për herë të parë në shtëpinë tonë, janë dy miq të huaj. Konkretisht në krahun tim të djathtë gjendet profesor Oskar Franco, i cili merret, le të themi, me kërkime shkencore dhe me pjesën parandaluese të sëmundjeve kardiovaskulare në Holland. Konkretisht MC Erasmus. Welcome. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, ne flasim anglisht, miq tan na e kthejnë në shqip për të na pëlqen. Në krahun tim të majt gjendet doktori Rreze Dielli. Yes. E thash mirë, I said it good. Correct, yes. Profesor në Cambridge. Welcome. Thank you. Sigurisht do të kemi edhe ndihmën e përkthimit në ato çka ne do të trajtojmë. Konkretisht dua ta nis me profesor Frankon, duke ditur faktin e rëndësishëm që në ditët e sotme sëmundjet kardiovaskulare janë shkaku kryesor i vdekshmërisë në mbar botën, pra shkaku i parë për sa i përket klasifikimit. Duam të ndalemi pak tek Polypill. Është një pilul magjike, le të themi zgjidhje shumë pozitive, të cilën duam ta trajtojmë dhe të japim ato sqarime të duhura dhe për kuriozitetin tuaj që na ndiqni. Profesor, mund na thoni diçka më tepër rreth Polypill? First cause of mortality worldwide. What is the concept of polypill? Can you tell us a little bit more about it? Yeah, so Polilla magica, or the polypill, is basically an idea of building a combination of different pills that are very important to prevent cardiovascular disease and putting it all together into a single pill. This will be a lot better for people because if you have to take 6 or 8 pills, it becomes more difficult. If you take just one pill and that pill is going to make a great effect, it's going to help with your heart. Atëre, pilula magjike është një kombinim i disa ilaçeve, të cilat zakonisht njerëzit i marrin për të parandaluar sëmundjet kardiovaskulare. Është mjaft efikase, pasi në vend të 6 pilulave, për shembull mund të marrë një individ, ai mund të marrë thjesht një pilul. Si kemi arritur ose si ka arritur mjekësia në një rezultat të tillë kaq efikas dhe kaq pozitiv për shëndetin e njerëzit? How come, like the scientific literature and all scientific work came to this very interesting finding? So we have a lot of people, many people dying from heart disease. The same in Albania. So a lot of people in Shqipëria are dying of their heart attack or a stroke. And for many years we have tried to improve the way people are being treated. Also we wanted to find a cheaper solution. And the idea was just to bring all these different pills together. Bringing pills together into a single one is not that easy because some of them can interact and they might not work properly. Sëmundjet kardiovaskulare janë shkaku kryesor edhe në Shqipëri i vdekjes si infarkti apo ataku në tru. Është me vërtet shumë e rëndësishme të krijonim një pilul të vetme që bashkonte shumë ilaçe të tjera të kombinuar në një. Ka qenë një arritje shumë e vështirë, por që do të ketë një përfitim të madh për të gjithë popullatën. Dhe me sa kuptova është një pilul që le të themi është arritur vështirësisht që të mos ketë një interferim të këtyre 6 le të themi ilaçeve me njëra tjetrën, duke qëndruar në një të vetme. Është le të themi është bërë një punë kërkimore për një periudhë të gjatë që është arritur në këtë rezultat? Was it a very long study time to take like this treatment, to create this treatment? So it's been decades of research looking at the individual components, and then it has been taking also decades to be able to put them together. Also very important beyond the pilula magica is to also communicate to people that beyond a potential magic pill, doing a healthy lifestyle, eating well, having a lot of physical activity is far more important. Although the polypill can provide the solution, having a healthy lifestyle will avoid you to having to take the pill. So it's very important not to tell people that this pill is going to arrive and it's going to solve all the problems, but it's very important that ourselves we take responsibility of our lifestyle.
Pilula magjike ka dashur shumë vite kërkimi, dekada të tëra. Ne duam të përçojmë një mesazh shumë të qartë në të gjithë teleshikuesit që zgjidhja nuk është pilula. Marrja e pilulës mund të shmanget shumë mirë me një stil jetese të shëndetshëm, me shumë aktivitet fizik. Për sa kohë është e aplikueshme kjo pilul dhe në cilat shtete njihet, le të themi, ka zënë vend? Since when is this drug in the market, and in which countries is that available? So the drug is not yet in the market. It's being still on research. It's being produced in Australia, in New Zealand, in Spain, and in India. And we are waiting for the confirmatory results of the investigations before this pill can come in the market. Atëherë ky ilaç nuk është akoma në treg, por ne presim ende për të konfirmuar rezultatet. Në shumë vende si India, Zelanda e Re, Australia, Spanja e tjerë, është ende në proces të kërkimi dhe evidence për të pat një produkt sa më efikas për pacientët. Deri tani janë marrë më tepër efekte pozitive, po efekte anësore ka nga ajo që dihet nga puna kërkimore deri tanishme? Yeah, well, we know it's a very nice solution, but does it have any side effects from the research done till now? So the majority of the pills that we take might have a side effect, and it's the same with the polypill. So that's why it's very important not to rely on this pilula magica or this polypill, but to take an active approach to always be physically active or having a good diet before you actually have to take the pill, because indeed there can be adverse effects. Është e natyrshme që si gjithë ilaçet e tjera, edhe pilula magjike ka efektet e saj anësore, prandaj është e nevojshme që njerëzit të ushtrojnë një jetë sa më të shëndetshme me shumë aktivitet fizik. Tani duhet të drejtohem pak profesor Rreze, ndalemi në një tjetër këndvështrim, pak tek të ushqyërit sigurisht dhe ushqimi, të gjithë ata që na ndjekin çdo ditë e dinë që ka rëndësinë e vet, marrja e vitaminave, marrja e yndyrnave të duhura, si ndikon kjo gjë në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare? Profesor, ju keni botuar një artikull mbi llojet e yndyrnave apo dhe vitaminën D, le të themi, dhe sëmundjet kardiovaskulare. Çfarë tipi yndyrnash janë më të rekomandueshme për parandalimin dhe zhvillimin e sëmundjeve kardiovaskulare? We all know the role of nutrition in cardiovascular disease prevention. We would like to know a little bit more how does saturated fatty acids and vitamin D help in this process. So thanks for asking that very important question. I think Oscar has just mentioned that how important lifestyle and diet can be. It's very important for cardiovascular disease prevention. And I will start with saturated fat. So it has been believed for a long time that saturated fats could be bad for your heart health. And it is a research which has been conducted for many, many years. So what we did, we looked onto the association between the saturated fats with cardiovascular disease in all the previous studies combined. So how all the previous studies have looked into it, and we combined those results to see whether actually saturated fat is bad for your cardiovascular health. And we saw that... let's stop a little to translate. Yeah, sorry. Atëherë mund të përkthejmë? Është shumë e rëndësishme, siç e përmendi dhe profesor Franco, roli i dietës dhe aktivitetit fizik në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Profesor Rreze ka bërë një studim përmbledhës me të gjitha evidencat që ekzistojnë sot në literaturën mjekësore lidhur me rolin e yndyrnave në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare. Normalisht nga ky studim i bërë, çfarë yndyrnash ne kemi të nevojshme të marrim dhe vitaminën D, duhet ta marrim të gjithë?
So from the results of this study, what are the conclusions? And also we would like to know a little bit more if what is the role of vitamin D, and if everybody should get like vitamin D supplements for the prevention of cardiovascular disease. So for the saturated fat research that we have seen, that if you take saturated fat as a whole, it is not associated with cardiovascular risk. But if you look inside the saturated fatty acids, there are different types of saturated fatty acids. Some of them are good, some of them are bad. So that's what we have seen. Në lidhje me yndyrnat e saturuara, nuk kemi parë një lidhje të drejtë për drejtë me incidencën, shfaqjen e smundjeve kardiovaskulare, por nëse ne shohim në komponent, nën komponent këtyre yndyrnave, atëherë kemi evidentuar shumë prej tyre kanë një lidhje të drejtë për drejtë duke shkaktuar smundje kardiovaskulare, por ka dhe shumë të tjerë që janë mbrojtës. Cilat janë këto momente mbrojtëse, le të themi, duke qenë se ju sapo i përmendët? Çfarë na mbron ne në lidhje me aspektin yndyror, ose le të themi, cila është ajo ana e shëndetshme që ne mund t'ju këshillojmë shikuesve? Çfarë quani ju si mjek jetë të shëndetshme, duke lidhur me yndyrnat, me ato që sapo thatë? We would like to know a little bit more concrete what is the healthy part of the saturated fatty acids in a practical advice for our for all the audience watching this show. So I think the evidence that we have seen, it goes to show that the fats that you get from dairy products might be good for cardiovascular health, but we haven't seen evidence that fats or saturated fats from having big chunks of meat products could be as harmful as it was previously seen. But having said that, I must say that there are different types of fat, like bad artificial fats that you get from having fast foods are very bad, and those are still injurious to health. Fats that you get from eating excessive amount of meat. So anything in moderation would be recommended. That would be my recommendation. Si që dhe tham, është shumë e vështirë të përcaktojmë lidhjen e yndyrnave dhe rolin e tyre në smundjet kardiovaskulare. Mund të përmendim dhe rekomandojmë forcisht konsumimin e produkteve të qumshit, por nga ana tjetër do donim të theksonim dhe të rekomandonim përdorimin e konsumimin e moderuar të produkteve për shembull si mishi. Mishi në dietë i tepërt, më shumë se ç'duhet, ndoshta edhe shumë tipikisht i gjendur në vaktet shqiptare, duhet konsumuar me shumë kujdes, sepse përmban ka një rol të rëndësishëm në shfaqjen e smundjeve kardiovaskulare. Fakti që jeni në Shqipëri, nuk e di çfarë informacioni keni për sa i përket mjekëve tanë. Sa të integruar janë mjekët tanë ose ambienti ynë këtu në lidhje me ecurinë dhe zhvillimin që mjekësia kërkimore parandaluese bën, le të themi, në shtetet nga ju vini, konkretisht ju jeni në Holland. To your knowledge, with the medical doctors here in Albania, what do you think? How up-to-date are those with the latest medical research done in countries such as Netherlands or UK? I think how much up-to-date our clinicians here in Albania. If you ask me, I would probably say I'm not very aware of that. I have to say that we are aware of that, because we have many clinicians from Albania trained in the Netherlands. You do, yes. They're fantastic. But I'm fairly certain that they follow the recent reports from the scientific field, and I believe the wonderful
scientists that and the clinicians that I've met so far throughout this conference, they seemed very informed about the recent advancements. So I would say that they are well informed. Nuk mund të jap një përgjigje të saktë në lidhje me këtë për shkak të kontaktit të shkurtër që kam pasur me mjekët shqiptar, por gjatë ditëve të kongresit profesorët patën rastin të komunikonin me shumë mjekë dhe specialistë shqiptar dhe mendojnë që ata kanë dëshirën dhe janë në rrugën e duhur për të updateuar me kërkimet e fundit shkencore. Si mendoni që t'i sillni në praktikë ose ta bëni pjesët e Shqipërinë të kërkimeve tuaja? Që le të themi edhe Shqipëria të mos jetë pjesë e shkëputur nga shtetet e zhvilluara për sa i përket këtyre metodave parandaluese shëndetësore, si në aspektin kardiovaskular, ashtu dhe në aspektin ushqyes dhe parandalues në yndyrnat. Atëherë vlen për të dy pyetje. Okay. This question is if both of you. How do you think Albania can be part of research, like international research on the field of like cardiovascular prevention? Well, I think Albania already is taking part in research in the field of cardiovascular disease prevention. I have very good collaborations with many scientists from Albania. Many of them are working in the Netherlands as well with us. And I must say, I think Albania is doing a great job. Still, there is a lot that can be improved, but I think the initial steps have been taken. There is great scientists here, and I think the future is going to be bright. Kam patur fatin të punoj me shumë mjekë shqiptar në Holland dhe kemi patur shumë bashkëpunime për cilat janë shumë pozitiv dhe shoh që shkencëtarët shqiptar gjithashtu kanë një të ardhme të ndritur. Dhe një mesazh të fundit nga profesor Rajib? A last message from Professor Rajib? I think what I've also seen the wonderful enthusiasm of the young clinicians and researchers in this country for learning more in-depth research methods and going abroad and learning from big universities such as Erasmus, such as maybe Cambridge and Oxford in the UK. I think these are very good signs for this country that there would be a lot more high-quality clinicians, scientists. So I had a very good time in your country, so I wish you all the best in medical research. And we will do our part as much as we can to help it. Gjatë ditëve të Kongresit Ndërkombëtar të Shkencave Biomjekësore, pata rastin të shikoj një entuziazëm shumë të madh të mjekëve të rinj dhe studentëve në lidhje me kërkimin shkencor. Natyrisht është një rrugë e vështirë, por që kam bindjen gjithashtu edhe me ndihmën tonë, jemi shumë të lumtur të shkëmbejmë eksperjenca me njëri tjetrin. Shkencëtarët shqiptar do të jenë mjaft suksesshëm në të ardhmen. Unë ju falenderoj shumë që ishit këtu, ju falenderoj për mesazhet që na përcollët dhe që ata që na ndjekin tashmë mund të kenë shpresë më shumë për sa i përket problematikave të sëmundjeve kardiovaskulare. Thank you very much that you've been here. Shumë faleminderit. Welcome. Thank you for having us. Na vjen mirë që dhe miqtan në kontakt me vendin tonë përpiqen të flasin shqip edhe ky është një tjetër pozitivitet. Miqtë e mi, dhe unë ju falenderoj që na ndoqët, shpresoj të keni përfituar mjaftueshëm nga biseda jonë e ditës së sotme.